Aktoria kujton aksidentin me avion shë për pak i mori jetën. Jennifer Lawrence mendoj se do të vdiste, kur një aeroplan privat në të cilën dolej, pësojnë një problem të motorit. Skeleti im ishte gjithë shka shë kishtë mbetur në ndenjëse, sa ajo për Vanity Fair në kupërtinën e sajtë të djetorit. Aktoria ishte rrugës për në New York City nga vetë lindja e saj Loisville në vitin 2017, kur i thasej duhej të bëni një ulje emergjentë në Buffalo. Ne të gjithë do të vdisnim, tha ajo. Fillova të lë mesazhe zanore familjes time, ju e dini, kam patur një jetë të mrekullueshme, por më falni. Aktoreja 31 vjeçare ishte një nga pasagjerët në aeroplan, tjetri ishte djali i mjeku që solli në jetë atë dhe dy vëllezërit e saj. Si e shtun djeva afetore, të gjithë do të mërziteshin ka shumë, dhe o zot që e njim ishte në prehirin tim, kjo ishte pjesa më e keqe. Aty ishte kjo gjë e vogël që nuk kërkoj të bëhe pjesë e kësaj, me të parë pistën e mbushur me zjarr fikse dhe autoambulanca, Lawrence i mori fuqit. Fillova të lutem, mendova u zoti im, ndoshta do të mbijetoj kësaj. Do të jem viktimë djegur. Kjo do të jetë dhimbshme, por ndoshta do të jetojmë. Avioni larnë ndalonte, i goditi pistën, u holli larg dhe goditi sërish pistën përpara se të ndalonte. Ekuipazha e të shpëtimit hapën derën e avionit dhe i nxorën të gjithë të padëmtuar. Por aktores më pas u dashu hypte në një tjetër aeroplan nën anestezi fal një pilule të madhe dhe disa mini shishe rumi, më bëri shumë të dobët të fluturosh është meshme dhe unë duhet të bëjk të gjatë gjithë kohës është prehur këshu aktoria.